Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror I lajmeve. Këtu në Vizion Plus filloj menjëherë me titujt kryesor të ditës së sotme. Rama deklaron se do takohet me presidentin Macron për të diskutuar mbi negociatat. Lulzim Basha I kërkon ndërheqjen, por kryeministri refuzon. Shefja e politikës së jashtme të BE-s Mogherini e quan gabim historik moshapjen e negociatave. Zyrtarët gjerman apelojnë të korrigjohet padrejtësia. Publikohet video e aksidentit në tunelin e Krabës. Ushtaraku që humbi jetën nuk bëri asnjë manovër për t'u shmangur goditjes fatale me kamionin. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Qindra fëmijë paraqiten çdo ditë në urgjencën e pediatrisë në QSUT, fluks I lartë për shkak të virusave të favorizuara dhe nga moti I pazakont. Temperaturat e larta të vjeshtës kanë bërë që plazhet të vijojnë në të gjithë bregdetin e vendit. Sinoptikanët thonë se vapa do të vazhdojë edhe për një javë. Pak ditë pas vendimit negativ për negociatat e antarësimit, kryeministri Edi Rama bëri të ditur se do takohet me presidentin francez Emmanuel Macron. Ata pritet të diskutojnë mbi ecurinë e mëtejshme të integrimit evropian. Rama sqaroi se nuk ka ndërmend të dorëhiqet, por do të vijojë punën për të plotësuar detyrat e lëna nga Bundestagu gjerman. Kryeministri Edi Rama ka lajmëruar një takim me presidentin e Francës Emmanuel Macron, I cili vendosi veton kundër hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste, shefi I qeverisë deklaroi se puna për integrimin do të vazhdojë, nga një anë duke bindur vendet skeptike, e nga ana tjetër duke plotësuar kushtet e vendosura nga Bundestagu gjerman. Në ditën vijim, unë kam njësër komunikimesh të përcaktuar në agjendë me presidentin e Francës, dhe me një sër drejtuesish tjerë të vendeve anëtare për të kuptuar ecurinë e mëtejshme të procesit. Nga ana tjetër, pa diskutim që në aspektin praktik ne jemi të qartë, duhet të vazhdojmë çdo ditë punën, sepse edhe nëse do të kishim marrë një të shumë pritur dhe të merituar disa ditë më parë, detyrat janë po ato që janë edhe pa ato po. Por në planet e kryeministrit Rama nuk është dorëheqja, siç kërkon opozita. E çfarë do të them unë me këtë rast, këtu nuk ka asgjë të re. Ata kanë punuar shumë fort dhe nuk kanë lënë gur pa luajtur për të dështuar procesin. Nuk ja kanë ndalë, sepse ne kemi arritur të kapërcejmë pengesën e ngritur artificialisht në 6 muajt e parë të vitit, duke marrë mbështetjen e fuqishme të kancelares dhe të Gjermanisë. Duke nënvizuar vullnetin për të mbyllur reformën zgjedhore brenda vitit, Rama ka theksuar se Partia Demokratike e ka derën të hapur nëse dëshiron të bashkëpunojë. Reformën zgjedhore do ta bëjmë me gjithë ata që duan të marrin pjesë në proces, dhe do ta votojmë si kundër përcaktohet edhe në pikën përkatëse të Parlamentit gjerman në parlament, dhe në parlament në dijenin time ka një opozitë e cila është e përfshirë në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ku ka dhe një karike bosh për miqtan të opozitës jashtëparlamentare dhe është në drejtën e tyre të ulen apo të mos ulen atë karike. Por ne nuk do presim dhe brenda këtij viti do të miratojmë reformën zgjedhore. Përtej problematikës së integrimit, Partia Socialiste diskutoi në lidhje me procesin e brendshëm zgjedhor. Kryesia ka pranuar propozimin e zonjave në Partinë Socialiste për të përfshirë vajza dhe gratë si bashkëkryetare të organizatës socialiste. Ndonse qeveria është vendosur të vijojë punën me reformat, opozita e kërkoi kryeministrit të ndjek shembullin e Maqedonisë së Veriut dhe të dorëhiqet. Lulzim Basha tha se Rama duhet I kthejë mandatin popullit për t'i hapur rrugë një qeverisie të re që do të integrojë Shqipërinë. Lideri I opozitës Lulzim Basha I ka kërkuar kryeministrit Rama të mbajë përgjegjësi për dështimin me negociatat e t'u hap rrugë zgjedhjeve të parakohshme.
Basha vuri në duke se vendi fqinj Maqedonia e Veriut nuk u përball me kushte e skepticizëm nga vendet anëtare, pavarësisht kësaj, kryeministri Zaev vendosi të çojë vendin në zgjedhje. Është koha që qeveria të ndjek shembullin e Maqedonisë së Veriut, të marrë përgjegjësitë për dështimet e saj dhe t'i kthej mandatin popullit shqiptar. Me një qeveri të re, legjitime, që drejton procesin e negociatave, përparimi është i mundur. Basha vuri në duke se shumica e vendeve të Bashkimit Evropian ishin kundër hapjes së negociatave me Shqipërinë, e për këtë u vendosën edhe kushte, nga krimi e korrupsionit deri tek ndëshkimi i fenomenit të blerjes së votave, pasi sipas Bashës integrimi kërkon krijimin e standardeve evropiane në Shqipëri. Por kjo nuk i intereson Edi Ramës, sepse kjo nënkupton zgjedhje të lira dhe të ndershme, ndarje të politikës nga krimi, ndarje dhe balancim të pushteteve, institucionet të forta dhe të pavarura të drejtësisë. Basha ka theksuar se vendi ka nevojë për një qeveri të re. Ne na duhet një qeveri e re, një qeveri që çon vendin përpara në procesin e integrimit evropian, qeveri e dalë nga zgjedhje të lira dhe të ndershme. Që për i vendimit të Këshillit Evropian të 18 tetorit, lideri i opozitës Lulzim Basha ka theksuar se moshapja e negociatave është dështimi personal i kryeministrit Rama. Akuzat e ndërsjellta mes liderit të opozitës Lulzim Basha dhe kreut të qeverisë Rama për mosqeljen e negociatave janë zhvendosur edhe në rrjetet sociale. Shefi i qeverisë postoi thënjet e presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk dhe kryeministrit italian Giuseppe Conte, që e quanin refuzimin një gabim historik, ndërsa Basha ju përgjigj Ramës duke i kërkuar që të mos fshihet pas citimeve dhe lojrave të fjalëve, por të mbajë përgjegjësi për dështimet e tij. Kryeministri, sipas Bashës, është refuzuar plotësisht nga Bashkimi Evropian e për këtë arsye ai duhet të mbajë përgjegjësinë e tij. Pas vendimit të Këshillit Evropian, selin e Partisë Demokratike ka mbritur ambasadori Britanisë Madhe Norman Dukan, edhe pse vendimi i tij ka rritur tashmë marrëveshjen për dalje nga Bashkimi Evropian, ambasadori britanik ka shprehur mbështetjen për ambicien e Shqipërisë në procesin e integrimit. Ndërkaq, pasdite, lideri i opozitës Lulzim Basha ka thirrur në mbledhje të gjithë aleatët për të diskutuar aksionin e opozitës pas vendimit negativ për negociatat. Opozita pra i kërkoi sot të dorëheqjen kryeministrit Rama njësoj si Zoran Zaev në Maqedoninë e Veriut, por ai refuzoi të largohej. Në këto kushte, Partia Demokratike është vënë menjëherë në lëvizje. Basha ka mbledhur sot pasdita aleatët për të diskutuar mbi vijimin e aksionit opozitar, një mbledhje që po vazhdon edhe në këto momente që ne po flasim. Ish deputete e Partisë Demokratike, njëherë anëtare e kryesisë, Durata Çupi është sot me ne në studio për të folur mbi këtë çështje. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zonja Çupi, me gjithë përpjekjet tuaja si opozitë, Rama vijon të jetë kryeministër, çfarë do të bëni ju më tej për të realizuar objektivin tuaj rrëzimin e qeverisë? Fakt ne duhet ta fillojmë me atë çfarë lajmi nuk ishte as pak pozitiv për gjithë shqiptarët, përfshir opozit apo përfaqësues të qeverisë, lajmin që vendet e Bashkimit Evropian i thanë jo kryeministrit aktual Edi Ramës. Ne duhet jemi të drejtë dhe duhet jemi të drejtë për drejtë me qytetarët që na ndjekin dhe në fakt çdo gabim i kësaj qeveri, unë e konsideroj gabim i kësaj qeverie që harxhon dhe konsumon orë pafund të propagandës, duke pretenduar që nuk është faji i vendit tonë, nuk është faji i kryeministrit, nuk është faji i qeverisë që drejton, përse vendet e Bashkimit Evropian nuk hapën dyert e negociatave për Shqipërinë. Ajo çfarë çdo qytetar sot shqiptar, përveç se vetëm kryeministri, çdo qytetar sot në mënyrë absolute nuk mund të shpëtojë dhe nuk ka shpëtuar mendimit që faji përse nuk hapen negociatat me Shqipërisë, me Bashkimin Evropian, është i këtij kryeministri, është faji Edi Ramës. Dhe kjo është ajo çfarë thot opozita, kjo është ajo çfarë thon gjithë qytetarët shqiptar sot, që vendit i duhet një normalitet, vendit i duhet zgjedhje të parakoshme, vendit i duhet një qeveri e përgjegjshme për të filluar negociatat, për të pranuar Bashkimin Evropian, për të hapur negociatat për qenë pjesë e familjes Bashkimit Evropian. Pra në këtë kushte ju keni kërkuar largimin e kryeministrit, por çfarë do të bëni sepse zoti Rama tha sot ne do vijmë me reformat?
qoftë edhe vetë. Në fakt ai nuk reformat, nëse ka patur mundësi të bëj reformat, ka patur 6 vite, gjë që jo vetëm që nuk ka bërë reformat, por e ka shkatruar dhe ka dërguar vendin si asnjëherë në 30 vite. Dhe e fundit në fakt ishte mbyllja e negociatave me Bashkimin Evropian, sepse aferat e kësaj qeverie dhe këtij kryeministri janë pafund, janë korrupsioni, janë krimi, janë droga, janë keqqeverisja, është një parlament monopartiak, është një sistem drejtësie totalisht në duart e këtij kryeministri. Pra ajo çfarë ka bërë kryeministri nuk ka më asnjë hap përpara të bëj për të kryer reforma tashmë e tutje. Ai çfarë ka pasur në dorë ja ka bërë të keqen vendit, është njëri totalisht i papërgjegjshëm, totalisht një qeverisje jo serioze me vendin, ka mbajtur peng vendin dhe duhet largohet sa më parë. Duhet largohet për vendin, duhet largohet për të mirën e Shqipërisë. Ju kërkoni zgjedhjet parakoshme njësoj në Maqedoninë e Veriut, por ato a janë të vlefshme në këto kushte që po flasin pa një reformë elektorale? Reforma elektorale, ne kemi shprehur totalisht vullnetin tonë për të qenë pjesë e reformës zgjedhore me kushtet që ka vendosur OSBE Odiri. Mos harrojmë që një nga opsionet në raportin e OSBE Odirit është që mund të bëhen rregullime në kodin zgjedhor, por mund fare mirë me rregullime të vogla të këtij kodi zgjedhor, me sugjerimet e OSBE Odirit, zgjedhjet mund të bëhen, por duke garantuar gjithmonë që zgjedhjet mos blehen dhe mos të deformohen. Ne kemi shprehur gatishmërinë tonë, ka një platformë të gatshme dhe është drejtuar Komisionit të reformës zgjedhore. Nëse ka vullnet dhe nëse është serioz ky kryeministër dhe kjo qeverisje për t'i kthyer vendit normalitetin, aty është platforma jonë, aty është vullneti jonë. Si do të veproni në kushtet kur sot zoti Rama tha që neve do ta votojmë edhe të vetëm brenda vitit do ta mbyllim reformën? Ne duhet t'i japim vendit një qeverisje teknike, zgjedhjet parakoshme, duhet t'i kthejmë normalitetin, t'i japim vendit një qeverisje të përgjithshme dhe serioze dhe me autoritetin dhe dignitetin e duhur për të diskutuar me vendet e Bashkimit Evropian. Mos harrojmë dhe nuk duhet të harroj jo vetëm ne këtu në studio, por asnjë qytetar nuk e harron sot që pengesa kryesore është ky kryeministër, është kjo qeverisje. Mos harrojmë që nën kushtet e Gjermanisë nuk ishin një lajm i papritur, ata në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë diplomatike i kanë deklaruar, por në kushte të shkruara e zeza mbi të bardhë tregon që vendet e Bashkimit Evropian nuk ja hedh dot me propagandë, nuk ja hedh dot me blerje apo me deformim lajmesh fake. Ne duhet jemi realistë, ne duhet jemi përballë europianëve me dinjitetin e duhur si një vend demokratik me pushtete të ndara dhe absolutisht. Kemi Gjermaninë me 9 kushte, kemi insistimin holandez për krimin e shtuar, kemi insistimin danes, kemi insistimin francez, pra nuk është një vend. Prandaj e hapa bisedën duke thënë, mos harxojmë asnjë minutë me propaganda fake dhe propaganda falso, ne do të merremi seriozisht me vendin tonë, ne do të kthejmë normalitetin, ashtu siç po kanë vendet fqinje që i kanë kthyer seriozitetin vendit, kishte zgjedhjen në Kosovë, ka zgjedhjet parakoshme sapo u shpallën në Maqedoni. Shikoni vetëm shembullin e Maqedonisë, që duhet ta pranojmë që Maqedonia, vendimarrja për moshapjen e negociatave me Maqedoninë sigurisht ishte për shkak të Shqipërisë. Pra ne e dim kushtet edhe shumë vende të Bashkimit Evropian që pretendonin që Shqipëria nuk i ka arritur kushtet dhe ndërkohë dhe për Maqedoninë ne nuk kishim dëgjuar deri në ato momente. Ndërkohë në këtë moment sa vjen lajmi që ka mbaruar takimi i zotit Basha Malatët, të shikojmë se çfarë vendimi do kenë marrë. Megjithatë faleminderit gjithsesi për komentet tuaja në studio. Faleminderit juve. Ecim më tej. Nga fillimi i janarit, Maqedonia e Veriut do të drejtohet nga një qeveri teknike, ndërsa qytetarët do të votojnë në datën 12 prill. Në bazë të marrëveshjes Prezhinos, kabineti i ri me mandat 1 qendror do të ketë në përbërje ministra nga LSDM, VMRO dhe Partitë Shqiptare. Shefja e politikës së jashtme të Unionit Federica Mogherini e konsideron një gabim historik refuzimin për hapjen e negociatave. Ajo kërkon që BE të korrigjojë sa më shpejt këtë padrejtësi e të ndezë dritën jeshile për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini e konsideron një gabim historik moshapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. 2 vendime të rëndësishme, një gabim historik, shkruan zyrtarja e lartë në blogun e saj.
Pas një këshilli evropian të vështirë, krerët e shteteve dhe qeverit kanë shtyrë vendimin për hapjen e negociatave për pranimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, përkundër përparimit të jashtëzakonshëm të arritur nga të dy vendet dhe kundër këshillave të Komisionit Evropian. Ishte shumë më tepër se sa një mundësi e humbur. Është një gabim historik i cili shpresoj se mund të ndryshohet sa më shpejt që të jetë e mundur. I zhgënjur për refuzimin e negociatave është prehur dhe ministri gjerman i ekonomisë në një intervistë për gazetën gjermane Bild. Unë jam i zhgënjur nga rezultati i samitit të BE-s. Ishte në interesin tonë që të lidhim Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë me BE-n dhe të njohim përpjekjet e tyre të mëdha për demokraci dhe stabilitet. Bisedimet e pranimit duhet të fillojnë sa më shpejt. Ndërsa Manfred Weber, drejtuesi i grupit parlamentar të Partisë Popullore Europiane në Parlamentin Evropian, ka deklaruar se Europa është e paqartë se çfarë kërkon nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Europianët duhet të marrin një vendim, ose të pranojë që ka ende paqëndrueshmëri në Ballkanin Perëndimor dhe se dhuna dhe lufta mund të kthehen, ose të sigurojnë stabilitet. Ne duhet i japim këtij rajoni një perspektivë europiane. Fillimi i negociatave është një proces shumë i gjatë. Rajonit i duhet kjo dorë e shtrirë. Prandaj duhet ta hapim këtë derë. Është gënjyese që samiti nuk e hapi atë perspektivë. Këshilli Evropian nuk arriti të gjente konsensusin për hapjen e negociatave për dy vendet e Ballkanit. Refuzimi i presidentit francez Emmanuel Macron bllokoi procesin me argumentimin se Bashkimi Evropian duhet të reformojë fillimisht veten, pastaj të mendojë për zgjerimin. Ekzekutohet marrëmzjarri një 55 vjeçar në fshatin Palaj në Dukagjin. Gjëria ndodhi mesditën e kësaj të hënë rreth orës 12. Viktima është Lazer Araj, ndërsa ende nuk dihen motivet e ngjarjes. Sipas grupit hetimor, 55 vjeçari ka marrë plagë të rënda në trup. Nga raportimet e para mësohet se viktima është qelluar 2 herë marrëmzjarje. Jetonte në Shkodër dhe njëi ndryshe dhe si Lazer Pietrushi. 55 vjeçari u gjeti pa jetë nga nipërit e tij. Gjykata e krimeve të rënda ka vlerësuar në mungesë masën arrestit me burg për 8 personat e shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malcos në Tiranë. Togat e zeza pranuan në kërkesën e prokurorit të krimeve të rënda për caktimin e masës arrestit me burg për 2 vëllezërit, Leonard dhe Elis Duka, për Gjoj Nicën, Oltian Loka, Ilir Selmani, Aleksandr Manxhaku dhe Dritan Agaj, të gjithë banues në Tiranë, si dhe për Fatmir Hysenin nga Vlora, e njohur ndryshe me nofkën Doqja. Ndërkohë pritet që brenda pak ditësh të vlerësohet masa dhe për Blendi Tetën, i arrestuar po për të njëjtën çështje. Fillimisht dosja u hetua nga Prokuroria e Tiranës, e cila më pas shpalli mos kompetencën duke e kaluar dosjen te krimet e rënda. Të shpallurit në kërkim akuzohen për veprat penale të vrasjes me dashin në bashkëpunim, armbajtje pa leje, vjedhje në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Dalim pamjet e aksidentit të rënd në tunelin e Krabës që i mori jetën një ushteraku 37 vjeçar. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar momentin fatal të përplasjes, që tregon se automjeti nuk ka bërë asnjë tentativë për të shmangur goditjes apo për të frenuar. Ky është momenti i goditjes fatale kur mjeti tip Seat që drejtohej nga Elton Maçolli përplaset me një kamion brenda tunelit të Krabës. Kamerat e sigurisë kanë zbardhur të gjithë dinamikën e aksidentit të rënd gjatë mbrëmjes së të shtunës, që i mori jetën 37 vjeçarit, vëllait të deputetes së Partisë Socialiste Blerina Gjylameti. Në pamje duket qartë makina e Maçollit, që godet fuqishëm nga pas mjetin e tonazhit të rënd. Nga hetimet rezulton se 37 vjeçari lëvizte me një shpejtësi mbi 120 km/h, ndërkohë që mjeti nuk bën asnjë manovër apo frenim për të shmangur përplasjen. Nisur nga këto të dhëna, hetuesit dyshojnë se viktima mund të ketë qenë në gjendje të përgjumur ose sistemi i frenimit nuk ka funksionuar. Pakujdesia ose përdorimi i celularit janë të tjera dyshime të ngritura, ndërsa aksidenti u regjistrua në orën 20:19 minuta në krahun e tunelit në drejtim të Elbasanit. Elton Maçolli ishte një ushtarak aktiv me gradën nën oficer dhe shërbente në bazën ajrore të Farkës si teknik bordi. Gjykata e Vlorës caktoi masën e sigurisë arrest në burg për 7 personat arrestuar gjatë operacionit të koduar me emrin Vjeshta për trafik droge. Sipas organit të akuzës, hetimet për arrestimin e tyre zgjatën 6 muaj dhe u përdorën metodat speciale nga Prokuroria dhe Policia e Vlorës.
Mbi të arrestuarit rëndojnë akuzat e kultivimit të bimëve narkotike dhe prodhimit dhe shitja e narkotikëve të kryer në bashkëpunim. Ndërkohë si pjesë e të njëjtit grup, 3 persona të tjerë vijojnë të jenë ende në kërkim. Urgjenca e pediatrisë në qendrën spitalore në Tereza po përballet me fluks pacientësh të vegjël, moti ngrohtë ka sjell shtimin e virozave, ndërsa mjekët porosisin prindrit që të mos neglizhojnë simptomat. Temperaturat e pazakonta për këtë periudhë të vitit duket se kanë favorizuar edhe përhapjen e virozave tek fëmijët. Në urgjencën e pediatrisë pranë QSUT-s, vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar më shumë se 350 vizita mjekësore. Fluksi i vizitave në urgjencën e pediatrisë ka qenë më i shtuar se sa i fluksi normal, sepse natyrisht me ndryshimin e stinës, pra me uljen e temperaturave kryesisht në periudhën e darkës dhe të mëngjesit, vihet re dhe një rritje e numrit të fëmijëve që paraqiten në urgjencën e pediatrisë. Dhe ky numër kalon dhe mbi 300 fëmijë në 24 orë. Tani në këtë periudhë fillojnë dhe po shtohen problemet e infeksioneve pulmonare. Telefonua nga shkolla vajzës, ishte me bark, me temperaturë, me të vjella. Nuk e di ndoshta viroz, po ta shohim se akoma se kemi vizituar. Specialistët u bën apel prindërve që sapo të shfaqen simptomat e para të virozës, të mos neglizhojnë mjekimet për fëmijët. Kjo për të shmangur krijimin e radhave të gjata në ambientet spitalore. Duhet ketë kujdes në ushqyerjen, në mirë ushqyerjen e fëmijës, në mirë veshjen e fëmijës. Nëse një fëmijë i fillon temperatura, prindi së pari duhet të ditë ta menaxhoj vetë këtë temperaturë mirë, duke dhënë ilaçet ose shërupet kundër temperaturës, për cilat është i trajnuar, qoftë nga konsultori ose mjeku pediatër, pra shërupin e paracetamolit, ibuprofenit, mund të bëj banjat me ujë të vakët në shtëpi. Duke qenë një fluks kaq i madh, natyrisht që dhe ulet edhe cilësia e shërbimit. Prindrit mund të presin me orë në radhë derisa të vi radha tek mjeku për të vizituar. Koha është më e limituar që i kushtohet një fëmije. I kam të dy çuna të smur, janë me temperaturë, koll, gjendje e gripi, viroz. Sa ditë kanë qenë këtë gjendje? Kanë 3 ditë. Po, ka radhë këtu? Urdhra? Ka shumë radhë ka. Mjekët parashikojnë që fluksi të jetë i njëjtë edhe në ditët në vijim, pasi jemi në stinën e virozave. Por ngrohtje ka edhe një të mirë pasi Bregdeti i Vlorës ka qenë i mbushur me pushues gjatë fundjavës, temperaturat e larta kanë favorizuar vijimin e plazhit pavarësisht se jemi në vjesht. Temperaturat e larta të pazakonta për vjeshtën kanë bërë që shumë njerëz t'i kthehen detit, pavarësisht se jemi në fund të muajit tetor. Plazhi nuk është braktisur nga banorët e Vlorës, por as nga ata që vinë nga qytetet e tjera për të kaluar fundjavën në Bregdet. Ka na bën mirë, bëjmë plazh edhe rrim qetësohemi sa të bëjmë. Do të rrim edhe ca kohë sa të tjetë ka qetësuar. E shkëlqyer, s'ka ku të vejmë. Të gjithë shfrytëzojnë qytësinë, si dhe faktin se në këto ditë as uji dhe as rëra nuk janë të ndotura sikurse gjatë verës. Janë futur shumë i ngrohtë, shumë i mirë. Është të vërtet një kënaqësi e madhe që në tetor të ketë diellësh për radhë Shqipëria për vendin që ka. Duket se Bregdeti do të vijojë të ketë pushues edhe në ditët e fundit të muajit tetor. Temperaturat e larta do të vijojnë edhe gjatë ditëve të mbetura të tetorit, sipas sinoptikanëve ato pritet arrin deri në 30 gradë gjatë kësaj jave. Ditët me diell do të na shoqërojnë deri në mesin e muajit nëntor. Temperaturat priten të jenë në rritje, ndërsa sinoptikanët shprehen se ata janë 5 gradë më të larta se normalja e fund tetorit. Temperaturat pritet të jenë relativisht më të larta ato në mesditë, të cilat do të variojnë nga 4 deri në 5 gradë më të larta se vlerat normale të muajit tetor. Ndërsa temperaturat e mëngjesit do të jenë shumë afër vlerave normale. Temperaturat e larta kryesisht gjatë mesditës do të dominojnë në pjesën qendrore të vendit, ku termometri pritet të shënojë 30 gradë. Për sa i përket temperaturave do të jenë të kësaj jave pritet që të jenë vlerat 6 deri në 7 gradë Celsius, vlerat minimale në zonat malore, ndërsa zonat bregdetare dhe zonat e urtësirës perëndimore pritet të variojnë temperaturat 27-28 gradë Celsius. Në ndonjë zonë të veçantë pritet që temperaturat të kapin e 30 gradë Celsius. Sipas sinoptikanëve, edhe 2 javët e para të muajit nëntor do të karakterizohen nga temperaturat e larta.
2 marshime kundër kancerit të gjirit u zhvillua në Burrel dhe në Korç. Gratë dhe vajzat që u mblodhen në sheshet kryesore bën apel për të mos neglizhuar kontrollet, pasi ato ndihmojnë në diagnostikimin e kohë të sëmundjes. 10 gra e vajza në Burrel dhe Korç u mblodhen për të dhënë mesazhe sensibilizuese për luftën kundër kancerit të gjirit. Pjesë e marshimit ishin edhe ato gratë të cilat e kanë fituar luftën me këtë sëmundje të rëndë. Një ndër to është dhe shpresa Gjestila, e cila tregon si mësoi për këtë sëmundje, peripetësitë dhe kurimin e plot. Zbulimi im ishte i rastësishëm, bëra një mamografi si gjithë të tjerat e radhës dhe një diagnozë ndoshta jo të keqe. Kështu që vazhdova her mas here vetë kontrollet e mamografive, ekove. Ajo kërkon nga gratë e tjera që mos ta lënë pas dore shëndetin e tyre dhe të bëjnë kontrolle periodike në mënyrë që të kapin në kohë sëmundjen. Nuk duhet ta lëmë me pak, njeriu duhet të eci derisa të gjejë veten. Sepse kishte dyshime diagnoze dhe mirë është që njeriu të kontrollohet, mos ta lëmë as vetes. Se unë e lash, faktikisht e lash gati 3 vite. Në arrest mendova ketamendjen, pastaj më dul kthehesh edhe një herë nga e para dhe të shkoja deri në Itali të bëja analizat më specifike. Në Juglindje, rastet e diagnostikimit me kancer janë në rritje. Për të sensibilizuar gratë në lidhje me rrezikun që paraqet kjo sëmundje, gra e vajza të qytetit të Korçës tubuan në bulevardin kryesor. Kanceri i gjirit, sipas mjekes Gerla Koleci, zë vendin e parë në Juglindje të vendit. Ajo tregon se deri në muajin nëntor të këtij viti janë diagnostikuar 251 raste të tilla. Për sa i përket kancerit të gjirit, në vitin 2018 ne kemi pasur 21 paciente, të cilat janë në stad terminal, pra marrin kujdes paliativ, kurse në vitin 2019 deri në momentet që flasim kemi 20 raste të tilla. Faktor të mirëfillt nuk ka, shkaktar të mirëfillt nuk ka. Ka thjesht faktor risku. Për të gjitha gratë që duan të bëjnë kontrollet e kancerit të gjirit në shumë qytete, Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion mamografinë e lëvizshme. Fermerët e Lushnjës protestuan sot në rrugët e qytetit kundër politikave të qeverisë për bujqësinë, ata derdhën disa arka me domate, ndërkohë që bllokuan edhe rrugën për disa minuta. Fermerët kërkuan nga qeveria që t'i subvencionojë për vështirësitë që ato hasin në shitjen e prodhimeve të stinës. Ndër të tjera, ata bën apele dhe për ngritjen e një pike grumbullimi për prodhimet e tyre. Rikthehet aksioni i mbjelljes së pemëve në Tiranë, kryebashkiaku Veliaj bëri të ditur se shtimi i gjelbërimit do ta shndërrojë lumin e lanës në një park linar. Bashkia e Tiranës ka rinisur aksionin e mbjelljes së pemëve për krijimin e pyllit orbital. Ky aksion do të përfshijë të dy anët e lumit të lanës përgjatë segmentit nga materniteti i ri deri në Shkozë. Fillojmë në njësinë 3 një super projekt për ta kthyer të gjithë lanën në një park linear, ashtu siç është kthyer lana e vjetër, tani është lana e re që fillon nga materniteti i ri dhe mbaron në Shkozë. Një projekt si çdo projekt i bukur në Shqipëri që kontestohet, që ka debate, mjafton vetëm ta shikojmë. Tani që janë mbjell qindra pemë të para, dhe se si është kthyer ky segment i parë në një baçë me lule, në kuptimin më të mirë të fjalës, se si korsit në të dy anët e lanës së re, nga materniteti i ri deri në Shkozë, ka shtuar vlerën e pronës, ka filluar zhvillimi, po hapen dyqane, po hapen restorante. Ky është një lajm fantastik. Velia i siguroi se çdo banor që preket nga projektet zhvilluese nuk do të mbetet pa banesë apo ndihmë nga ana e bashkisë. Ka projekte që kanë shumë debat. Edhe sigurisht askush nuk i vjen mirë kur zerohet lana ose kundërtohet një autostradë. Po ditë them këtë, asnjë banor nuk do ngelet jashtë. Për gjithë ata që kanë pronën marrin shpronësim, për gjithë ata që kanë nevojë marrin një banesë sociale, për gjithë ata që duan një ndihmë, duan një krah, marrin një bonus qiraje, nëse janë qiramarrës, ama Tirana nuk do mbetet pa i përfunduar projekt. Kryetari i Bashkisë së Tiranës vuri në dukje se së shpejti do të rifillojë puna edhe në Astir. Pas kryeministrit Ramush Haradinaj dhe disa liderëve të tjerë politik në Kosovë, gjykata e Hagës ka thirrur për të dëshmuar dhe një nga figurat që ka themeluar Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, Azem Sylën. Lajmin për ftesën nga Tribunali Special e ka konfirmuar avokati i Sylës Besnik Berisha. Azem Syla, ish komandant dhe ish drejtuesi i shërbimit informativ, do të merret në pyetje për 3 ditë me radhë. Vetëm javën e kaluar, 8 ish komandant dhe pjesëtar të UÇK-s kanë marrë ftesë nga gjykata e Hagës për të folur në cilësinë
vrasjen e dëshmitarit dhe të dyshuarit. Deri më sot, rreth 100 ish luftëtar të UÇK-s janë thirrur në Hag. Ndërkohë Ramush Haradinaj dha dorëheqjen pasi mori ftesën duke thënë se do të shkojë në Hag si qytetar dhe jo si kryeministër i Kosovës. Fati i voglushit shqiptar që ndodhi në Siri është i paqartë. Kampi ku strehoi Alvin Berisha 11 vjeç tashmë është boshatisur, ndërkohë Turqia dhe kurdët kanë shkëmbyer akuza për shkelje të armëpushimit. Zonja dhe sotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Miru takofshim.